Qeveria i shqyrton zgjidhjet e mundshme për krizën e pasaportave që ndodhi pasi Ministria e Brendshme mbeti pa ekzemplar për pasaporta dhe dokumente të tjera. Sipas kryeministrit teknik Oliver Spasovski, një nga zgjidhjet do të ishte kompania furnizuese sa më shpejt t'i dërgojë ekzemplarët. Jemi në bisedime me kompaninë furnizuese që ta bëjë këtë sa më shpejt që t'i jetë e mundur dhe në një mënyrë që mund të kontribojë që gjithë kjo punë të kalojë gjatë kësaj periudhe. Kjo duhet të ndiqet së bashku duke menaxhuar situatat brenda në mënyrë që të mund të shpërndahen siç duhet, pohoi Oliver Spasovski, kryeministër. Nuk është problem për Spasovskin të thirret një seancë jashtëzakonshme qeveritare, siç kërkoi dje ministri teknik i brendshëm Naçi Çule. Përkatësisht, ai propozoi qeverisë të miratoj një metodologji përmes së cilës, me një vulë të posaçme apostile dhe me dërgimin e një note deri në shtetet në botë, vazhdohet afati i pasaportave të skaduara deri në arritjen e tyre të reja. Por sipas Spasovskit, problem për këtë është ligji për dokumentet e udhëtimit. Ligji për dokumentet të udhëtimit përcakton afatin e dokumentit të udhëtimit dhe çdo vendim i qeverisë nuk mund të ndryshojë tekstin ligjor, tha Oliver Spasovski, kryeministër. Spasovski pret që të gjendet një zgjidhje, por tha se menaxhimi i problemit është thelbësor në të gjithë procesin. Çulev dhe Spasovski kohëve të fundit kanë akuzuar njëri tjetrin për atë se kush është fajtor për krizën e pasaportave. Prokuroria publike gjithashtu ka filluar hetimin e rastit duke mbledhur dëshmi të kishpërdorimeve dhe lëshimeve të mundshme në Ministrinë për Punë të Brendshme. Ndërkohë linja telefonike që shërben për caktimin e terminit për lëshimin e pasaportave është e mbyllur. Qytetarët mund të marrin pasaport vetëm me kërkesa të veçanta për rast urgjente.